Emërimi i Klau Konjufskës i mandatuar për kryeministër pas dështimit të Albin Kurtit për të siguruar shumicën parlamentare ka shkaktuar debat të gjerë politik në Prishtinë. Lëvizja Vetëvendosja e prezantoi këtë vendim si përpjekje për të dalë nga gërçi institucional, por kundërshtarët politikë cilësojnë si një manovër për të vonuar shpërndarjen e kuvendit dhe për të afruar zgjedhjet me periudhën festive të fundvitit. Sipas ekspertëve kushtetues, propozimi i Konjufskës nuk ka bazë ligjore pasi mandati për formimin e qeverisë i takon vetëm presidentes së Republikës dhe jo një partie politike. Në këtë rast, vetëvendosja nuk ka legjitimitet për të mandatuar kryeministër të ri. Ky është një veprim më shumë politik se sa kushtetues, shprehen analistët. Nga ana tjetër, situata në kuvend mbetet e pandryshuar. Vetëvendosja mori vetëm 56 vota nga votimi për Albin Kurtin, ndërkohë që për krijimin e qeverisë duhen të paktën 61 vota. Partitë e tjera parlamentare, përfshirë Lidhjen Demokratike të Kosovës, kanë përsëritur qëndrimin se nuk do të mbështesin asnjë qeveri të re të udhëhequr nga vetëvendosja. LDK-ja kërkon që vendi të shkojë menjëherë në zgjedhje të reja, duke konsideruar çdo përpjekje tjetër si vonesë të panevojshme. Vetë Albin Kurti, sipas vëzhguesve politik, është i vetëdijshëm se shanset për formimin e qeverisë janë minimale, por lëvizja me emrin e Konjufskës interpretohet si pjesë e një strategjie elektorale për të afruar zgjedhjet në një periudhë më të favorshme për vetëvendosjen. Festa e fundvitit sjell në Kosovë një numër të madh shqiptarësh të diasporës, një grup që tradicionalisht ka qenë mbështetës i fortë partisë së Kurtit. Kështu, emërimi i Klau Konjufskës, ndonse formalisht i paraqitur si hap për zhbllokimin e krizës politike, shihet më shumë si një lëvizje e kalkuluar politikisht, që synon të shfrytëzojë çdo ditë shtesë për të përmirësuar pozicionin elektoral të vetëvendosjes në prag të zgjedhjeve të pashmangshme.